Jemi rikthyer në studio, ndërkohë do të prezantoj edhe doktorin e parë për ditën e sotme, është sociologu Ergys Mertiri. Përshëndetje edhe mirëmëngjes. Nisa prezantimin si sociolog, por edhe i angazhuar me Aleancën për mbrojtjen e teatrit kombëtar, aty ku ka qenë një nga pikat kryesore në Tiranë, ku ka pasur një aktivizim shumë të madh, njerëzit janë mobilizuar, kanë sjellë ndihma. Si paraqitet situata aty, Ergys? Fillimisht ka pasur dëmtime nga tërmeti? Për teatrin. Për teatrin. Për teatrin jo, teatri ka dhënë prova që është godinë e fortë dhe madje jam i bindur që është godina më e fortë në Shqipëri për sa i përket strukturës mënyrës si është ndërtuar. Sepse është ndërtuar në mënyrë të tillë që kolonat janë në gjysmën e distancës së lejuar të normave. Dhe përveç kësaj është një godinë e ndërtuar me material pupulit, ajo për cilën është bërë shumë shpesh që thuhet tallash, e cila është ndërtuar apostafat për këtë gjë, sepse domethënë pupuliti është një material i cili është i lehtë në peshë dhe është amortizues ndaj zhurmave, pra është bërë për arsye akustike, mirë po kjo ka dhe një efekt nga aspekti sismik sepse e lehtëson godinën, është duke qenë materiali lehtë, godina nuk ka peshë, përveç se ka një numër të madh kolonash, pra në distancat janë shumë pranë njëra tjetrës, pesha shumë e vogël, kështu që teatri në ky aspekt është godinë mjaft solide, është mund të themi më e sigurt, madje më e sigurt se sa ministrit. Sepse ministrit kanë peshë, janë me material më të rëndë, madje po të shohësh edhe Bashkia e Tiranës ka pasur krisje, kam parë foto që kanë dalë. Kurse teatri nuk pëson asgjë, domethënë. Teatri po ka një dy shtesa të vogla të cilat janë bërë më vonë, ato janë si gjithë tjerat, por vetë teatri si konstruksion është godinë shumë e sigurt. Nga e Marta jeni angazhuar edhe jeni në ndihmë të banorëve të Durrësit të Thumanës, të cilët janë prekur nga tërmeti. Çfarë po ndodh? Si lindi ideja, në fakt edhe si jemi ditën e sotme, ke ardhur edhe me shifra. Sepse ka shumë fluksa që asnjëherë nuk updatohesh mirë me shifrat e donacioneve që janë bërë. Fillimisht e hodhi dikush idenë që të bëjmë diçka, ishin gjithë entuziast, por pa e ditur që të ketë këtë lloj reagimi qytetar. Unë jam surprizuar dhe madje jam emocionuar nga mënyra se si qytetarët e kanë pritur. Gjatë këtyre ditëve në shesh, që ditën e parë pati fluks të jashtëzakonshëm njerëzish, të cilët vinin, dhuronin grupe, dhe jo vetëm dhuronin, por edhe ofroheshin vullnetarisht për kryer punë. Për shembull, njerëz që unë i shihja për herë të parë, të rinj sidomos, dhe kjo ishte edhe të ngrohtë më shumë kur shet të rinj që janë aktiv dhe të gatshëm të kontribojnë, vinin dhe përveç se sillnin pjesën e tyre të ndihmës, vetë ofroheshin për të ndarë mallra, për t'i paketuar, për t'i veçuar, për t'i ngarkuar, disa të tjerë edhe ofroheshin edhe për transport. Pati shumë qytetarë të cilët erdhën me makinat e tyre për të si thua, për t'i marrë ndihmat për t'i çuar nëpër destinacione që t'u dhurohen njerëzve në nevojë. Dhe sheshja ka qenë mbushur në çdo moment me qindra njerëz të cilët vinin dhe dhuronin ose edhe qëndronin thjesht në formë solidariteti nëse nuk kishte nevojë për punë. Do thënë gjë jashtëzakonshme dhe të paktën një gjë tregoj kjo tragjedi që shqiptarët janë solidare dhe mbështetjen për njëri tjetrin në ditë të vështira e kanë absolutisht. Këtë po mendoja dhe po diskutonim shpesh që kjo është një lloj shenje që tregon që ky vend ka shpresë, ky vend ka njerëz të mirë, ka njerëz që janë gati të kontribojnë, që janë solidarë, që janë të ndjeshëm. Vetëm se ka nevojë që këta njerëz të menaxhojnë, ka njerëz të drejtohen në mënyrën e duhur. Pra çështja është që ne nuk i shfrytëzojmë potencialet tona, qoftë njerëzore, qoftë kapacitetet që kemi, dhe sepse mendova këtë që kjo shoqëri ka njerëz cilët ja vlen dhe ndoshta kontributi i kësaj kategorie mban akoma këtë vend. Absolutisht. Mirë, i keni marrë ndihmat e qytetarëve dhe i keni çuar vetë në Durrës, ka qenë situata kur keni shkuar? Jemi organizuar për këtë, kemi kryer një ndarje pune. Unë personalisht kam qenë pak më pak aktiv, më shumë kam qenë në shesh në disa momente, sepse detyrimet familjare të bëjnë edhe të qëndrosh pranë familjes e cila ka pjesën e vet të frikës në këtë mes. Por megjithatë, të tjerë që kanë qenë më të lirë dhe më të disponueshëm për të angazhuar janë marrë gjatë gjithë kohës, kanë dhënë 24 orë aty. Ka njerëz të cilët vërtet janë në gjykimin tim janë për të përgëzuar për vullnetin që kanë për të qëndruar për 2 ditësh, madje në i thanë liçen, fola për mbrëm ishte edhe pa ngrënë, kërkonte diçka për të ngrënë, sepse ishte gjithë kohës në shërbim.
Ka organizim, kemi kamionin që shkon her pas here, pra mbushet, çon, vinë dhe makinat cilat pastaj. Sa ndihma keni çuar deri tani? Deri tani llogaritet që mund të jenë rreth 35 ton ndihma, ku përfshihen batanie, mbulesa në përgjithësi, kështu veshmbathje, ushqime. Ka një organizim të mirë kur shkonin në Durrës për të çuar Durrës ose në Zonë? Ata që shkojnë në këto vende thonë që problemi është që atje është pak kaos, domethënë të paktën ditën e parë ka qenë shumë problem sepse thonë madje gati sa s'na shqyen kamionin që vinë njerëz për të marrë ushqime dhe batanie. Domethënë kishte nevojë për të pasur një pikë e cila t'i shpërndante në mënyrë më të organizuar. Nuk e di tash sot ndoshta mund të jenë si thua mund të vënë më në kam përshtypjen se do bëhet edhe më problematike situata se me rreshtet e shiut të cilët kanë filluar brenda atyre çadrave është shumë e vështirë për të qëndruar, për të qenë realist. Është problematike sepse shiu fut dhe ujë, lagështirë, ftohti, domethënë është dhe rëndohet dhe situata për ta. Megjithatë përveç kësaj, ne themi numrin në total aq sa mund llogaritem, ne kemi shënuar rreth 2200 gati qytetarë të cilët kanë pranuar të shënojnë emrat, por numri ka qenë më i madh llogaritet në mbi 5000, domethënë 5000 qytetarë të cilët janë ofruar për të dhënë, madje ka qytetarë që kanë ardhur nga 2-3 herë, pra kanë sjellën herën e parë, ju është mbushur mendja që kanë nevojë akoma, kanë ardhur të sjellin prapë. Dhe përveç kësaj është mbledhur edhe një shifër parash të cilat janë para xhepe, jo llogari bankare, kemi edhe llogari bankare të cilat akoma nuk kemi Po shumat e parave të cilat mbledhen deri në mos që se kam të shkruar, domethënë 5 milion lek të vjetra dhe 1000 euro e mbledhur tash shumë parash. Ndërkohë pastaj kemi janë çuar deri tani rreth 9 kamion kanë qenë që kanë shkuar, 5 kanë shkuar në 6 kanë shkuar në Thuman, 3 në Durrës, ndërkohë që janë sot gjendja e madhe të ekzistuese është edhe për 3 kamion të tjerë pa llogaritur se çfarë donacionesh do vinë sot. Domethënë ka qenë derisa do të vazhdoni. Pa llogaritur makinat që kanë shkuar pas here, shkojnë në vinë. Derisa do të vazhdoni Ergys, në Laç, në Lezhë ka pasur problematikë. Në Durrës patjetër. Domethënë përpiqemi edhe të bëjmë një shpërndarje të territorit sepse për shembull dëgjoj her pas here edhe thirrje në rrjetet sociale nga këto zonat e tjera, nga Lezhë, nga Laçi, edhe nga telefonata që thonë që ne kemi nevojë për këtë dhe shkojmë aty ku na thonë. Sa do të qëndroni? Ka një plan sa do të qëndroni apo derisa kjo situatë emergjence të vazhdojë në mbledhje të ndihmave? Për sa kohë do ketë qytetarët që vazhdojnë ofrohen për të dhuruar diçka, ne do të jemi aty, dhe do vazhdojmë që çdo kontribut ta çojmë atje ku për cilën është nisur. Edhe në aspektin sociologjik, Ergys, të kam në studio dhe dua ta shfrytëzoj sepse ky lloj tërmeti me këto përmasa, me një numër kaq të lartë viktimash të konfirmuara deri tani, kalojmë pasoja të jashtëzakonshme. Edhe mbrëmjen e sotme ka pasur shumë lëkundje, të cilat janë ndjerë edhe në Tiranë, absolutisht edhe në Durrës edhe në zonat afër epiqendrës. Si duhet të sillemi në një rast tërmeti? Si duhet të janë ata persona të cilët kanë një traumë të jashtëzakonshme dhe kanë të vështirë të qëndrojnë edhe brenda ambienteve të mbyllura, se ju kujtohen momentet e shembjes së shtëpive të tyre apo banesave të tyre. Tërmeti nuk e çfarë i bën, dhe kjo është e ditur, por vetëm gjë që mund të bësh është të ruash qetësinë, sepse paniku mund të prodhojë probleme edhe më të mëdha. Kemi rastin e personit që është hedhur nga kati i tretë dhe ka vdekur. Pra domethënë nuk vdiq nga tërmeti, por vdiq nga paniku, themi në këtë rast. Dhe më kujtohet e njëjta gjë ndodhi edhe në shtator, në termetin e shtatorit, pavarësisht se fatmirësisht personi që u hodh nuk vdiq, por u dëmtua, domethënë shkoi në spital për të kuruar. Duhet të ruhet qetësia, sidomos njerëz të cilët kanë fëmijë në shtëpi, unë di dhe raste të cilët fëmijët janë terrorizuar më shumë nga reagimi i prindërve, nga urdhërimet e prindërve, domethënë sigurisht është e lehtë të thuhet, por shumë e vështirë që ta realizosh në momentin e panikut ta ruash qetësinë, por tashmë njerëzit e dinë dhe duhet ta kenë, pra ta parapërgatisin veten që në çdo rast të ruajnë qetësinë. Megjithëse shpresoj, besoj që më e keqja ka kaluar dhe nuk besoj që do ketë paktën në këto momente një rikthim të njëjtit nivel të tërmetit, por gjithsesi për çdo rast qetësia është gjëja kryesore. Duhet në një farë mënyrë secili të mendojë cili është cepi më i sigurt i shtëpisë dhe të shkojë aty të pres derisa të qëndrojë aty, të mbarojë gjithçka. Psikologjia është shumë e rëndësishme.
problemi është që ajo çfarë vjen pas mendoj unë që duhet trajtuar. Ka shumë njerëz të cilët vuajnë atë që quhet stres post-traumatik, domethënë sidomos tek fëmijët. Domethënë çdo gjendje shoku, siç është dhe kjo, lë pasoja tek njerëzit. Ka njerëz që në sjellje më vonë. Pra krijon një efekt psikologjik i cili mund të ndohet, prodhon stres, prodhon ankthje, prodhon probleme psikologjike, të cilat kanë nevojë për trajtesë. Shqiptarët janë çik popull që nuk shkojnë tek psikologu, e konsiderojnë ofendim, mendojnë që psikologu është për njerëz me probleme mendore. Në fakt nuk psikika dhe probleme mendore janë dy gjëra të ndryshme, problemet psikologjike janë më shumë të një natyre emocionale se sa mendore. Pra ai që shkon tek psikologu nuk është i met nga ana mendore, kështu që është krejtë natyrshme të shkosh tek psikologu, pavarësisht se duhet ta them edhe këtë që në Shqipëri nuk është se ka një, pra kjo fushë shumë e zhvilluar dhe themi ke shumë ku trokasesh, domethënë unë vetë shpeshherë për jo në këtë rast, por në çdo rast më shkruajnë njerëz nga më ndryshe, më gjej një psikolog sepse është dhe vështirë të gjesh njerëz të specializuar, domethënë jo se s'ka, por nuk që të krijosh edhe besim edhe. Shumë, pra është shumë e varfër Shqipëria në ky aspekt. Megjithatë shteti duhet krijojë, mendoj unë, duhet kishte kam përshtypjen edhe brenda atyre çadrave, psikologë. Brenda çadrave duhet patjetër sidomos sepse ata kanë vuajtur edhe më shumë sepse ka aty fëmijë dhe jo vetëm fëmijë, por edhe të rritur të cilët kanë parë njerëzit e tyre në rënoja, apo kanë shpëtuar vetë, por kanë qenë vetë pra kanë parë vdekjen me sy të themi. Dhe këto patjetër që duhen kuruar. Ndoshta është luks të themi sepse aty mungojnë dhe ku diun bataniet për të ngrohur, por gjithsesi edhe shpeshherë unë pash edhe në televizor njerëz të cilët edhe ankoheshin dhe ziheshin me njëri tjetrin, pra kishte edhe një kaos të tillë. E cila e rëndon situatën sepse gjendja e themi të qenit nën mbijetesë prodhon reagim. Pra njerëzit që janë mbijetesë nuk e vënë shumë arsye në punë, kanë instinktin e mbijetesës dhe instinkti i mbijetesës i mbyt të gjithë instinktet e tjera, mbyt dhe racionalitetin. Mirë po, kjo vetëm sa e vështirëson situatën, pra kaosi rritet ku njerëzit janë në luftë për të mbijetuar, dhe ose të paktën e perceptojnë veten në luftë për mbijetuar. Shiko, kushtet janë vërtet vështira për momentin, por besoj që do rregullohen sepse gjërat vijnë duke, pra zgjidhet një problem, zgjidhet një tjetër, kështu që gradualisht do pak dhe durim kjo punë. Fëmijët të cilët janë të tronditur, çfarë duhet i thonë prindërit? Për fatin e mirë, duhet në këto ditë të cilët janë edhe ditë pushimi, duhet ketë edhe një kontroll e një monitorim edhe të institucioneve arsimore në vend, të kopshteve çerteve dhe shkollave, sepse duhet merren të gjitha masat, sipas sismologëve mund të vazhdojnë lëkundjet e tokës mund të vazhdojnë me ditë, me javë dhe me muaj, kështu që duhen marrë të gjitha masat që ato jenë të sigurta, sepse nuk dua ta imagjinoj se çfarë paniku mund krijohet në një shkollë apo në një kohë. Para se dashim tek ajo, ka nevojë urgjente mendojmë për një lloj kontrolli teknik nga aspekti inxhinierik të institucioneve publike siç janë shkollat kryesisht, domethënë që të paktën prindit janë të qetë që e çojnë fëmijën aty kur i ka kondicionet e dhura për të qenë sigurt. Jo se unë nuk kam hallin se do ketë ndoshta ndonjë gjë, shpresoj që besoj dhe mendoj që më e keqja ka kaluar, por gjithsesi ka nevojë që edhe prindit jenë të qetë nga ky aspekt, pra domethënë ne dinë që situata është kontroll. Përsa i përket fëmijëve, çfarë duhet ju themi? Pikë parë duhet të jenë prindrit të qetë. Fëmijët reflektojnë shqetësimet dhe ankthjet e prindërve dhe pra ankthjet e prindërve kalojnë tek fëmia. Domethënë fëmia kur ai shkon, sepse përgjithsisht fëmijët e shohin prindin si mbrojtjen e tyre. Kur ai shikon që vetë prindi nuk di ku është, kjo reflektohet dhe shumëfishohet në nivele më të mëdha tek fëmijët. Pra kryesisht qetësia e prindit është shumë e domosdoshme për të këtë i them pa qenë psikolog, por aq sa kam, sepse në psikologët mund ta trajtojnë shumë herë më hollësisht këtë gjë. Nga ana tjetër prindit duhet i qetësojnë fëmijët edhe me fjalë, pra t'i bëjnë fëmijët të kuptojnë që çdo situatë e vështirë është e kapërcyeshme, që ata janë të fortë, që janë dalin, që janë gjëra normale në jetë, njeriu do përballet me vështirësi, dhe kjo do u bën mirë fëmijëve nëse vërtet kultivohen themi me vullnetin e duhur dhe qetësim për t'i kaluar gjërat, sepse në një farë mënyrë është një lloj sprove që edhe i pjek, i rrit fëmijët. Krizat e forta politike e kohët e fundit na kishin çuar her pas here të thoshim që çfarë po ndodh në këtë vend, njerëzit po largohen, krizat shtohen edhe ku do të shkojë nuk ka më keq.
Në fakt tregoi ngjarja e fundit fatkeqësia natyrore që ka edhe më keq dhe kam përshtypjen se duhet të trajtuar me shumë delikatesë sepse pasojat edhe sociale mund të jenë shumë të mëdha nga ngjarja që kaluam edhe. E vërtet është kjo që në një farë mënyrë jo thjesht ankthi tërmetit, por edhe ku diun aftësia e shtetit shqiptar i cili prej kohësh është dhe natyrën e shqiptarit që nuk është i kujdesshëm ndaj për të menduar për ditë të vështira. Bën të mendosh që jemi të përgatitur për të përballuar kriza të tilla, domethënë. Dhe nëse do të kishin funksionuar, sepse ndoshta analiza ngelet për një moment tjetër, po nëse do të kishin funksionuar në kohë, ndoshta mund të ishin evituar shumë nga pasojat e kësaj tragjedie. Patjetër që po, sepse prandaj dhe duhet të përgatitur, sepse nuk mund të ta përballosh duke organizuar në momentin që të ndodh. Në fund fare shteti prandaj ka emergjenca civile, duhet gjitha këto të jenë funksionale. Unë vura re për shembull, vura re ushtarë cilët punonin pa kokore në një vend super të rrezikshëm, në çdo vend të Evropës, kushtet teknike të punës kërkojnë që ti të kesh një kasketë edhe në një objekt ndërtimi që në fund fare ti e di çfarë pret sepse punon aty. Jo më në një objekt ku në çdo moment mund të ketë një lëkundje dhe të bien inertët mbi kokë. Gjë që nuk e pam për shkak italianët e tjerë ishin shumë super të përgatitur nga Kosova, Fqinje, Nadha. Të krahasohemi me Italinë se po një kokore nuk është ose dorashkat e punës ose ku diun. Janë gjëra elementare të cilat nuk i kushtojnë asgjë këtij shteti dhe asnjë shteti, domethënë është thjesht për sigurinë dhe edhe reflekton në një lloj serioziteti, sepse në momentin që ti i ke të pajisur njerëzit e tu me themi materialet bazë edhe qytetarët fitojnë një lloj sigurie se të shohin që ti je i pajisur, nuk e shkuar deri në thes, domethënë themi. Edhe megjithatë kjo është njëra pjesë, ndoshta po të kishim edhe ca kushte teknike më të mira, reagimi në kohë mund të kishte kursyer më shumë nga tragjedia që është. Por gjithsesi, problemi mbi të gjitha qëndron, mendoj unë, tek siguria që ne kemi, domethënë, se dakord, ja e kaluam këtë, por kjo situatë mund përsëritet përsëri. Jemi tashmë, shtojnë sismologët, në një situatë ku formacioni gjeofizik është aktiv, themi, nga aspekti sismologjik. Kështu që duhet kemi të përgatitur sepse para përgatitja kurse në jetë, dhe është nuk, më thënë, ja vlen të shpenzosh sa do të kushtoj kjo gjë. Mirë, në këtë situatë duhet jenë edhe vetë qytetarët kujdesshëm, të paktën ato zona ku ka pallate, banesa të cilat janë të dëmtuara nuk duhet të kthehen absolutisht derisa të ketë një konstatim dhe siguri, sepse siguri që nga ana tjetër mendoj edhe këtë që nuk ka vend për panik të tepruar, për shembull ka njerëz që un kam parë gjatë këtyre kohë që flinë në makinë. Kjo në gjykimin tim është e tepruar, jo sepse shohën lagjen time, nuk di ndonjë pallat në lagjen time, paktën që të jetë i amortizuar. Dhe ka prej tyre të cilat ndoshta shkojnë në qendrat ku pra në këto çadra. Ndërkohë që mund t'ja linin këto vende njerëz të cilët janë vërtet në nevojë, ose domethënë shtohet themi vështirësia për të menaxhuar sepse shumë njerëz janë aty ndërkohë që mund të ishin fare mirë në shtëpi sepse nuk ka kërcënim në shtëpi atyre. Jo të gjithë ata që janë nëstruar në çadra janë vërtet në nevojë emergjente për tash. Ju do të vazhdoni të qëndroni sërish në teatrin. Të teatri kombëtar në pritje të... Teatri do të vazhdoj dhe më vjen mirë që ai shesh është kthyer në një themi arenë të shfaqjes të qytetarisë dhe të themi humanitetit, sepse kërkon vërtet humanitet. Dhe do t'i sugjeroja kujdo që të kontribuoj me sa mundet për diçka, jo vetëm sepse kontributi i tij është i vlefshëm, jo vetëm sepse është, pra, kontributi i tij është i vlefshëm për atë që e merr, por në gjykimin tim kontributi është më i vlefshëm për atë që e jep. Mendoj që më shumë se sa ato para që janë mbledhur në teatr, ato ushqime, ato pra më shumë se vlera e ndihmës që ju jepet njerëzve në nevojë, vlera më e madhe është tek ndjenja e solidaritetit të cilën qytetarët duhet ta kenë. Në momentin që njerëzit perceptojnë që të tjerët të gjenden afër, shoqëria bëhet më e mirë. Shoqëria ka nevojë për shembuj dhe modele të tillë sepse jemi mbushur, jemi ngopur, jemi deri në gryk me modele të këqija, me modele njerëzit cilët vetëm duan t'i marrin, t'i zhvasin këtij vendi, ndërkohë që ka shumë tjerë të cilët duan t'i dhurojnë këtij vendi, dhe këto modele nuk shfaqen. Momentet të tilla janë themi të përkryera për treguar që jo, ka njerëz në këtë vend që duan të dhurojnë. Ka njerëz që janë të gatshëm të hiq pastaj dhe aspektet e themi neverisë që të krijon
ku shikon njerëz që zhvasin të vend, cilët janë të gatshëm të dhurojnë dhe të duken si më bamirësi, domethënë. Por është e Këto nuk e evitojmë dot, këto nuk e evitojmë dot. Ishte shumë kënaqësi Ergys që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05 dhe njëherë të gjithë qytetarët të cilët dëshirojnë që të kontribuojnë, të japin ndihmat e tyre, të solidarizohen në këtë rast të një fatkeqësie të madhe që na ka përfshirë, mund të shkojnë pranë teatrit kombëtar aty ku edhe mund të çojnë ndihmat e tyre.